Në seancën e sotme të Kuvendit të Budetit Arudina Ajdari ka deklaruar se listat për anëtarët e gjykatës kushtetuese janë problematike. Ai u shprehur se dy prej kandidatëve janë të imponuar, ndërsa kreu i Kuvendit Gramoz Ruçi u shprehur se Kuvendi vetëm mund të votojë kandidat, por jo të diskutojë për ta. Kuvendi voton sot projekt vendimin për zgjedhjen e anëtarit të gjykatës kushtetuese. Por çështja e procedurave ka ngjallur diskutime të shumta. Deputetja demokrate Rudina Ajdari tha se kuvendi vendoset para faktit të kryer, duke kërkuar trajnimin e çështjes së procedurave në këshillin e legjislacionit. Në të dyja lista që i kanë ardhur Kuvendit të Shqipërisë, ato lista janë pak problematike, sepse ne nuk kemi nga të përzgjedhim, kemi tre emra që pakton dy prej tyre janë përzgjedhur te lista e parë dhe te e dyta, automatikisht në qoftë se te lista e parë zgjedhim atë kandidatë, atëherë dhe te e dyta kemi një kandidat të tjerë që ngelim vetëm me dy kandidat që janë të imponuar në fakt nga këto lista dhe jemi para faktit të kryer. Pra, duhet gjejmë një zgjidhje këtu. Nuk dua opozita në kuvend patjetër që do që të gjejë një gjuhë të përbashkët, por nga ana tjetër ne nuk mund të thyjmë rregulloren dhe nuk mund të thyjmë ligjin e gjykatës kushtetuese dhe procedurën që duhet ndiqet nga kuvendi i Shqipërisë. Prandaj ju lutem, nëse është e mundur në pikat e tjera ne ta trajtojmë këtë çështje dhe po ashtu edhe në këshillin e legjislacionit ku ne do mblidhemi dhe do flasim në lidhje me këtë çështje, do jemi në gjendje që të gjejmë një dakordsi. Unë sugjeroj që të gjitha palët, qoftë edhe presidenti, të jemi sa më të qetë në lidhje me këtë, të tregojmë vullnetin e dur që ne do gjejmë një gjuhë të përbashkët për ngritjen e gjykatës kushtetuese. E ndërsa lidhur me akuzat e ngritura për procesin e emërimit të dy anëtarëve të rinj të gjykatës kushtetuese, kreu i kuvendit Gramoz Ruçi u shpreh se ka thirrur këshillin e legjislacionit për të diskutuar mbi kushtetueshmërinë e këtij procesi. Unë kam kërkuar që të thirret këshilli i legjislacionit për dhënë mendim mbi kushtetueshmërinë dhe procedurat e votimit për problemin. Ajo që thash unë është që në kuvend nuk mund të diskutohet rreth kandidaturave. Kandidaturat janë diskutuar kur ato kanë aplikuar sipas ligjit, janë diskutuar kur ato janë dëgjuar dhe janë seleksionuar në Komisioni Ligjeve të Kuvendit, kur kanë aplikuar, janë diskutuar në organi emërtesës që në rastin konkret është KD-ja,